Promovimi i kujdon sistem nuk do bëhet duke peshkuar në knetën tuaj, por do bëhet pasi të thahet kneta, me sistemin e vettingut të monitoruar nga partnerët ndërkombëtar. Dhe nuk do ketë asgjë asgjën që do mund të kalojë sistemin e vettingut në rast se është i kompromentuar me vendimarrje në të shkuarën, apo në rast se ka gjëra për t'i treguar në dritën e diellit lidhur me të shkuarën e vetë. Këto dy shtyllat sistemit të ridritësis janë dhe dy arsyet themelore pse ju i ikni reformës në drejtësi. Unë di të them vetëm kaq, lëreni të valle dhe uluni t'i japim fund kësaj historie që po bëhet gjithmonë më shumë, që po bëhet gjithmonë më shumë një barë e rëndë në kurriz të këtij populli dhe këtij vendi që meriton të çeli negociatat këtë vit për të bërë anëtar i Bashkimit Evropian dhe në të njëjtën kohë patjetër jo për hir të negociatave, po për hir të drejtës për të pasur drejtësi meriton të shikoj të shëmbet këtë sistem para syve të vet siç e garanton kjo reformë. Lërini alibit se nuk ju shpëton nga reforma në drejtësi as froku, as roku, as noku, as shulla, as hazi, as shulazi, as saliu. Nuk ju shpëtojnë dot nga reforma në drejtësi.